Kam nderin që të ftoj në skenë Presidentin e Republikës së Kosovës, zotri Fatmir Sejdiu. Mirëmbrëma dhe faleminderit që më keni ftuar këtë ngjarje kaq të rëndësishme dhe marrësim mbështetje esenciale për ju. Zoti Fides, zoti Fides, zoti Murphy, të nderuar pjesëmarrës tjerë. Unë e quaj vërtet një moment historik për Kosovën në një ecje tre, në një rrafsh tre të bashkëpunimeve dhe të zhvillimit të saj. Dhe dëshiroj të falenderoj gjithë njerëzit, dhe në këtë rast posaçërisht zotin Heinz për ndihmën e madhe që është dhënë për organizimin e kësaj ngjarje të rëndësishme për Kosovën. Mund të them se tereni në Kosovë është i përshtatshëm për një veprimtari kaq të mirë që del nga shpirti solidar i njerëzve. Mund tjerë që janë jashtë, që s'kan mund të vinë ndoshta, janë pjesë e angazhimeve, pjesë e mbajtjes së shpirtit Kosovës për periudha të gjata kohore. Në rregull se mund të kem 3 rrafshe të rëndësishme të bashkëpunimeve, institucionet të vendit, biznesi, por edhe pjesë e shoqërisë civile, por në një kohë kur mungonte shteti i Kosovës, të gjithë ishin bashkë, shteti moral, ndjenja morale, gjithë njerëzit e biznesit dhe gjithë njerëzit e vullnetit mirë. Mund t'ju them vetëm për 3-4 vite në periudhën e para luftës deri në 98-shin janë mbledhur 14 milion markat asaj kohë për mirëmbajtjen vetëm të sistemit shkollor. Tu nuk llogaritën po e quaj pagesat për mësimdhënësit, për nxënësit. Tu nuk llogaritën pjesë tjera që janë dhënë për aspekte shëndetësore. Këta njerëz kanë arritur që Kosovën ta mbajnë me bukë, në solidaritet. Dhe i quaj, pavarësisht atë e the shumë bukur, sasinë, me rëndësi, cilësinë dhe shpirtin kontribues të secilit. Në gjithë njerëzit e diasporës, dhe njerëz brenda që kanë shkuar në Kosovë, falenderoj të madh. Prandaj e përsëris është tereni i përshtatshëm. Këta njerëz do të vazhdojnë për të kontribuar për Kosovën bashkë me miqtanë, do të njohin vlera të reja plus dhe do të ofrojnë vlera të reja plus. E di se konkurenca ka qenë e fortë, ju e prezantuar. Po dhe besoj se ai që do të shpërblehet do të jetë i pari mes barabartëve. Do të tjerë do ta mbështesin ecën e marrëteshme popullin e Kosovës pavarësisht etnin pa dallim. Do të dëshironim që në Kosovë shoqëria civile të luajë rolin e vet, të jetë vërtet tipike shoqërisë civile. Mos jetë kur grup interesi, mos jetë kur në shërbim të fushatave elektorale, po të jetë permanente në rolin e vet fisnik që ka. Pa të shtyllur nuk ban. Tash kemi nderuar që të nxjerr nga kjo kuvert vlerësimet për parin e mes barabartëve një herë për sëri. Dhe këta janë Data Project Electronics. Klubit basketbollistik Kripçani Mitrovic dhe shumë aktivitete të tjera me rëndësi për shoqërinë kosovare. Në fokus të rinj, kategoritë e veçanta projekte për buxhetin qytetar, kompani me përgjegjësi të lartë në afarizëm, pronarja personalitet publik, promotorë e eventeve baratisë gjinore. Zotri President, Zotri Fajth, Zotri Heinz, është kënaqësi për mua dhe kompaninë time që sonte jam me ju dhe se keni çmuar kontributin e kompanisë time dhe timin personal në krijimin e një mirëqenie të përgjithshme të shoqërisë sonë. E për te vetë. Faleminderit që keni vlerësuar kontributin e kompanisë time dhe timin personal dhe i cili në të vërtet nuk është kur gjë tjetër vetëm se një tregues real se sa e respektoj dhe e dua vendin tim Kosovën. Faleminderit zoti President, urime fitueses. Le të shohim tani nominimet për kategorinë në nivelin lokal. Kam nderin që të ftoj në skenë zotri Michael Murphy, zavec shefin e ambasadës amerikane që të shpallë emrin e fituesit. President Sejdiu,
Mr. Heinz, Peter, honored guests, ladies and gentlemen, good evening. It's a pleasure to be here tonight to present the Fides Award for Corporate Philanthropy on a local scale. Before I get to the award, however, I'd like to say a few words about the important role that the private sector can and must play in Kosovo's development. The private sector plays the crucial role, if not the key role, in the development, the economic development of every country. Kosovo is a young country with a rising generation eager to take advantages of the opportunities of the 21st century and to create a place for itself in the transatlantic community of nations. Only through sustained and sustainable economic growth will Kosovo create the jobs necessary for its young people to realize their potential and their dreams. With all due respect to the President, these jobs will come from companies such as yours, not from the government. The success of the private sector is critical to Kosovo's economic development in other ways as well. An expanding private sector increases the country's tax base. This provides the government with the revenue it requires to make the capital investments in infrastructure, such as electricity and roads, and in human resources, such as education and social services, that provide the essential foundation for the long-term health of Kosovo. Here, too, you and your companies have an important role to play. And I'm going to expand a little bit on Stephen's argument he made earlier. For you and your companies are not only economic actors, you are also members of Kosovo's civil society. And as members of civil society, you and your companies can affect positive change in Kosovo. You are in a position of power and influence, and I would argue that you can use that influence for tremendous good. The corporate philanthropy that we honor tonight is just one example of the role businesses can play as civil society actors in Kosovo. You and your companies also have the democratic right, indeed the responsibility, to speak out in favor of and to help create the conditions necessary to secure Kosovo's economic future. You can do this by demanding justice and accountability from leaders and government institutions, and by refusing to tolerate cultures that are inimical to Kosovo's economic development, including a culture of corruption. Creating an environment where the rule of law is truly respected is the business of all members of society. And as you all know, such an environment where all are treated equally under the law is good for your bottom line. And as we all know, foreign investors like to put their money where it's safe. And I say that I'm optimistic about the prospects for achieving these objectives in Kosovo, because those of you who are here tonight are already fully aware of the difference that one person or one group or one company can make. After all, we're celebrating corporate philanthropy, and you know firsthand the good work and positive change that your assistance can affect. It's in that vein that these corporate philanthropy awards are being presented tonight. And I'm very pleased and honored to be announcing the winner of the local philanthropy category. So let me now turn to announcing the award. And I have to say in the envelope, please, even though you've already given it to me, because it's something I've always wanted to do. And the winner is Sharjan. First of all, I will be more brief than the presentation. So, thank you very much for electing and rewarding Sharjan. On behalf also of the management, I will assure you that we will not just receive that award and stop with what we are doing to support the local community. I hope that we also will be next year on that podium again. So, thank you again, once again. Thank you very much. Faleminderit, zotri Murphy, urime fituesit.